Po ti, Ha, vlla. Qa bone? Hiç, mirë, s'ka bon. Por s'kisha gja për ty, po njëjtën kohë që po Ah, fliqe ti okay. foli, Jo, thash foli, pa njëjtën kohë që po fliqe ti foli edhe ajo, pra në një çështje, se ka diçka të. Okay. Edhe o tim, edhe gjë tjetër kisha për ty. Për Zotin që e dim, s'kam pas ndaj mos marrëveshje kur me ty. E di A shumë ta mirë. themi diçka o Mirush? Po, më themi. Për Zotin e mon jam munu me të respektu gjithë më respekt, o vlla, s'ke nevojë, a kupto, se se cili e bobo, për Zotin s'ke pas në të keqe me timi, nuk e di ku të ngene atët e mua, shok me kohë. As t'ka, o tim, as Me t'kam. kohë për Zotin. Jo, Kam, ti gabim. kam komentu të live i shtatë dhe tërë se ke lexu mesazhin, kam pa punë të mia. Po tim edhe herë tjetër, s'm ka met hatrin në herë me ty, se s'm ke ofendu kun, s'm ke rënë qafë kun. S'o ofendoj njeriu unë, o Mirush, për As Zotin. për Zotin as kam asnjë lloj hatri me ty, e vetmja gjë që s'm ka pëlqy është se kur i shahet familja dikuj për respekt, nuk duhet rrish aty. Për respekt duhet rrish. O, ngjo, o Mirush, Shumë e jon. Mirush, Po. Gjë shokun, po them vetëm i diçka. E shpegova para se me fol. I notim ka ardhë, vlla. I notim ka Po ardhë. le mo, o tim, lene i natin o vlla, ti. Vlla. O tim. Po se kam, o tim. i minut, Po. vetë i diçka. Në qofë se ti ke ndjek çdo live, në qofë se ti ke ndjek çdo live, jam una, kur o shajt familja dikujt, edhe jo më larg se sot, jo më larg se sot e kam përmend emrin tat, ka erdhi Semi mrapa, e kam përmend sot te Laqani, i thash po Mirushi çat ka bë ty se Mirushin e marrësh në live që i thoj o vllai im, o vllai im, Mirushi o një nga këto që të ka Për Zotin mor tim, o tim, Edhe Mirushi ka Mirushi- thonë, o tim, Mirushi Ha. ka thonë, nëse se Mirushit ja zërë dikush një mesazh që i ka bëjë intrig dikuj ose poshtërsi dikujna, unë ja u premtoj në kryet fëmijëve që nuk e mshis një ma në TikTok për 1000 vjet. Kur ma? O, Vesh një Mirush. datë që kam bërë dikuj i pa drejtësi, një gjë. Me Edhe një diçka, o tim, diçka tjetër. Unë, edhe një person që mund të kemi problem, kur vinë edhe komentet, ma shajnë në për komente, x personin që unë kam problem, nuk i lan. Imagjinoje me bë me kanë live me dikan që s'bën fjalë. A kupton? Kështu që ti për vetin, ti si person tim, për me dash me korrekt, unë e di se ndoshta edhe i fije, ndoshta edhe kësyrën ja në audiencë një e tjetra, por ajo audiencë që vjen me ju pa, kur shaheni, degradoheni, e shkoni deri në atë pikë, për Zotin e audiencës nuk ju duhet O gjë, Mirush, as mu, a ta themi as diçka, mu, o Mirush. as njanit. O Mirush, kupton? a ta themi diçka. O tim, nuk vjen të të vu familjen para audiencë, para TikTokut, o vlla. Bravo, sa e thash pa vetëm nga familja më vdek Po pra, nona duja Po pra, për, ta themi po, po, drejt. duhet me zbatu, jo veç me thonë, se kur dikush tjetër shoh familjen dikujt tjetër në live me ta, do me thonë, Po jo, je nga- tu tregu që je tu tregu që nuk je tu e zbatu. Se? A kupton? Po në qoftë se ti kush, në qoftë Ata ti kush bëj shoh familjen ata mu, bëj pyetje, E ata sekond, bëj o pyetje. tim. Po Mirush, një sekond, ata bëj veti pyetje, veti pyetje unë ty. Veti pyetje vlla. Po më thuj. Vetëm i pyetje. Se ti mu, mund të shahem mu me Semin, okay? Po. Kam pasi una me Viktorin, mund të shahem mu me Semin tani. Ngre mu them, këtë do shoh me Semin në live, do t'ja Po. nxi jetën familjes vet, ti si ndjehesh vlla? Por o tim ka, o tim edhe herë tjetër, ti ka edhe mënyra me shku me dal në rrugë, ka edhe mënyra me dal në rrugë të me zhyt gur njerëzit, se budalla budalla, ke parasysh? Por po flasim për njerëz normal në këtë rast, po flasim për budallai. Po pra A me në rregull apo jo? Po pra në rregull A jam. në rregull pra, po, po pra, po, tash. Kurse tema i vajzë nuk e di për Zotin se çfarë hallit keq që kjo është këto, por kisha thonë që i bën mirë, shif live-in tan, shif punë tuja, Unë do ta nëse ke mbyll fare mundësi, TikTokun. në qoftë se O, Mirush, bëre bën unë çfarë do ta dush, mbyll fare ore bën TikTokun çfarë që sonte. bëre bën çfarë dush, është e drejta jote, është jeta jote, sa interesant. Po nëse ke mundësi aman, ne mos ta përzi. Se fillove edhe këtu të përmend disa emra të tjerë që nuk janë këtu as pak, kështu që aman, nëse ke mundësi na lëre hat lutem për Zotin. To janë, Lëre tash, aman. o Mirush, Po. jo vet to vllai, po ta them u me shpirt, janë edhe këto vllai, janë dhe komentet o vllai, njoni nuk e di a Leni, ka gjak. leni komente se nuk Një o vlla, sekond, ti a një a sekond. jeton për veten a jeton për komentet? Jo, jetoj për vete, po janë edhe rregull, pra. komente që i kam pa vlla këtyre që japin suport, a kupto timin? Që shajti familje vllai, tu pa, tu shajti familje, sikur me u shajt edhe i budalla rrugë vlla, nuk e di a kanë gjak a s'kan gjak o vlla. Se Po, kur në rregull- shohin njërin e po, s'mund na bëjnë gjak me si o tim, gjynahqar, a kupton, o tim. preke shpirt. Bravo, tim se me thonë është shumë kollaj me thonë. Po gjatë Bravo. kohës që po i shate familja dikujt e po rrishe aty. Kështu që herë tjera ta kesh parasysh tim për veten tënde, jo për ne. O Mirush, Që kur t'i o shat Mirush, dikuj ta familja, thash edhe herë, o që kur vlla, t'i shat ta dikuj thash- familja, o Mirush, largoju prej aty. Mirush, na, ta them edhe i diçka tjetër, jam dakord tu me ty, o shok. Dej me i farveni, po duhet pajtohesh e ti me fjalët e mia. Unë me Semin e Dubai, unë me Semin, me Semin nuk jom në i shok o Mirus. Po ç'rëndësi ka, po ç'rëndësi ka, ma, edhe sikur, po edhe sikur armik ta, edhe sikur armik ta kesh, jo shok. Mirus, o Mirus, ta them una. E para, me Semin nuk jom në i shok unë, shok, kur s'kam fol në jetën time. E para, e dyta, nuk jom unë me një në tjetrit, o Mirus. O, sa, o ti, o ti, tim, kjo zonë që, kjo zonë, o tim, o tim, nxë pak o vlla, kjo zonë që e thua ti, kjo zonë që e thua ti, Kjo vetëm sa e bën gjanë edhe ma keq. A kupton se do të thonë? Jo më vlla, nuk O tim, që, që të diçka. Ti, i sekond. O tim, po i sekond o vlla. O tim, i sekond. Po je live me mu ti o mirë. Po ai të pyet, pa më lën ta tregoj, pa më lën ta këtë përgjigje o vlla. Ai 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 të pyet. Po. Nëse të përgjigje. Okej. I tash, me bë me vazhdu ti mu sha me Samin, me sha Sami ty, unë për krye të fëmijëve dal jashtë direkt. Ose më ardhi x personi ty i tash me sha ty ton, unë prap dal jashtë. Edhe sikur as bash nuk e në shosni pra, po dal jashtë vlla, se nuk du me aty ku ka live me degjenerime, me shami, ofendime, unë nuk rri vlla, iku unë. Në rregull? O, Edhe mirë. sikur ti, edhe sikur ti tash me shaj person që unë kam probleme me ta, prap unë dal jashtë. Se me kenë zo me sha, shaj unë s'kemi me sha ti. Iku unë. A kupton? Nuk rri këto. Po, qa po, mi, o Mirush. Po lena bu se di dje se s'pe i përmend me emra o Mirush. Je Po. ndjeni ti, je ndjeni Po. ti shumë mirë o vlla. Po. Deri dje, deri dje, ja kam thonë edhe në sy dhe ja them prap, nuk e di si keni muhabete, dhe shok se s'flas sot e kësaj, gjë s'flas, o vlla. Po. Se cili ka, deri dje më keni pas bo servilin e Aleksit, ja kam thonë Kush? në qinë, O, o tim, o tim, gjithë o, ju o keni marrë tim, o si, tim, po le tani, o o tim. Mirush. Po s'kam çfarë do me fol, mos e i të thonë ju. Kush ju? Cilët janë ju? Ju, ju, ju keni marrë se irë, o shok. Ore ti ai, ai, o tim, ai, o tim. Keni bo, A don, o vlla. o tim, Po a i don di ti, fam? o Mirush, i Ore o di ti, djalë, o a don, Mirush. ore shok, a don fama çfarë Ka po fut timi, ka fut, Po jo, ka po je fut gabim, timi- ore, o shok, Ka fut kush jo? Aleksi timin me shajt filonin. Po jo, Ore o shok. kush, ore kush ju si të fol Aleksi. marrine, o shoku? Kush ju? O vllai, Cilët jo? i di Po je ti, duke- je ndjeni, ti e, po s'po përmend emra, unë ti e Ore o ndjeni, tha, o Mirush. ore o shok Po e tha ke ju. ngju, o vllai. Si ti ju tash, cilët Po ju? dhe ti e bind, o Mirush, edhe Po ti jo e mos bind. as, po je at at bind, kam o am ke Mirush, pyet, o burr. am ke pyet ndonjëherë? A kam fol Jo, po ndonjëherë? s'kam pyet, Po o pse vlla, të këtë s'kam pra? arsye. Po s'kam Po, po, arsye se jam i pastër në Po je shpirt. të o fol shok. kët pra, është je Në të fol jetën kët pra. time, në jetën time, në jetën time, thash edhe herë, njoni ma bëj ner, nuk e harroj derisa të vdes. Në jetën O, tim. time 300 300 pan ka nis Alex Visha në Shqipëri, mi ka Po nis po çam vetë, duhet o vlla. mua më o vlla, nuk Mi mi ka transferon. nis vetë, jo mër jo, Po ja se kam me- thonë edhe po si. kush aty të Po më pyet, keni por, o, bo shok? të gjithë, o vlla, më keni bo të gjithë servilin e Alex Vishës, e Po shok. kush t'ka bë, më kush t'ka përmend ndonjëherë, më Po çfarë je të edhe marrin, ti o, shok? ndjeni, o Mirush. Je Ore, pajtu dhe ti në muhabet, o Ore, Mirush. o shok, atë ka për, atë kam përmend në ty në herë sy shekeli apo ç'a? O Mirush. Ore, Po ty o, o, kam o pas tim, gjithmonë o tim, kundër o me- tim, o tim, aman se deri tash kam pas një respekt për ty, aman, intriga, jo Valla, me, unë kam jo, respektin, po pa flas jo, jo, realitetin, pa jo o intriga, mos e mbërzi mu këtë zonë, o Mos ti tim. vdek nona nuk bëj Leni intrigë, o intriga. Mirush. Po Për pse më zotin thum, nuk pse bëj më thum intrigë. keni bën servilin, kush ju? Po e keni Çka kam bërë lidhur me atë vllai punë, mo shok? servilin, o shok. E, Ore, më çka keni kam unë thënë, lidhje me fal, atë jo, punë, jo, mo më shok? fal. Më fal se u ngatrova, më fal se u nga... Jo, që Po e fol keni mirë pra vlla, fol mirë ju. Mos e Më mbërzi fal, mu më. Jo, jo. Keni rregull, bo pra. se irin, o vlla. Dhe ti e di që më kanë akuzu mu, Po ke ç'a majt më intereson, isën, bro, po ke vlla, nuk majt i bën isën, zon. mër, Ore, Mirush. nuk më Ke intereson majt kjo punë, isën, o o shok. Mirush. Ke majt isën, o shok. Por ai, jo, ai Isën, normal ka thash majt këtë. isën, o Mirush. Po kush e ka majt isën, më çaj të fol marrina, më keni nërë të fola. Po s'fol më. O Mirush. O Ore, Mirush. o, o tim, o tim. i të- Qa të bona unë ty, i sekond, qa të bona unë ty kur dole në live ti, kur dole në Po. live nuk e maj me ke, ti mi dile o shumë djali keq. Kush ka thonë? Ti e ke thonë, e kam gjumë me vesh të mi. Po për kryet fëmijëve të rrajt, mos i Po pa qa lem, fëmijëve të po rrajt. vdek nona jore. Po i të këtë rrajt, not po s'kam përmend sysh se kam lemot, ja, i normal. E mia. Po e mirë, po pse, po pse rren mër? Po nuk Pse rrej, po o rren? shok. Po nuk rrej, më vdek familja, nuk rrej unë, o shok. Po nuk rrej, në se do me i kap me i fut gjona në kanar, o shok. Po kur më kam, po kur të kam përmend, o tim, për të kena këtë, o Po tim. Po Mirush, unë e Po tim, di por- Bayern gjok. Po tim, po kam pas një fije, po kam pas një fije Ata- respekt për ty, po ti Po, kena ja ta them, le mos Kja ka kapen, o tim me le ka ta grupin e themi këtyneve? diçka. Po Mirush, në qoftë se unë ngacmoj njeri, në qoftë se unë ngacmoj, me bo me qesh njerëzit, pa e prek aty ku në familje, me u munu me bo në shaka, di unë se me ke bëj shaka, po nuk kapem Po kush- dot unë me ty. po kush ka thonë ty- po Nuk kush ka kapem thonë ty- dot unë me ty, o Mirush, nuk Po kam s'kam shaka që me tu, thonë, nuk kap po me s'kam ty, që me të lanë ty nuk me kap folë, me ti të rrejt, Semin, mër. nuk kap me Tim tjerë. thu, Në ti kategoritë të e rrejt, mi por tim ke kapem, thonë mu timi, ke nuk thonë ti rrej që unë. timi ja djali kes. S'kam përmend sysh se ke lemë, Po, çfarë të mos marrin. tek nona e ke thonë, o shok. Për këtë notë e ke thonë. Po. Ore, ai, Po ai, e ti, ke ai, thonë, po ai, du me përmen emra, o shok. E ke ai, thonë, normal, pa shkytër për zotin e ke thonë, apo. E tu Po, pas gjithmonë. Po marr, po për kryet fëmijëve marr vetë gjë kush afet, po marr, ai, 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 ai normal. Po, vllai nuk e ke thonë, Po s'ka përmend, po s'ka përmend çysh se ke lemu. Hmm? A njifesh me Mirushin ti a? Po jo, më Po se një... po, nga TikToku, se s'kam fol në janë privata, ku ta di. Po se... Se s'ka muhabet me ta. Mos, mos ka thonë emrin tjetër, po ka tukë të tim, se Mirushi... Nëse Po se, po se, po qa, po qa të muhabet me Unë e kam thonë, unë e kam thonë, ja kam thonë edhe Mirushit, o vlla. Ja kam thonë e Mirushit, ja kam thonë edhe kur kam pas Kur ma ke, fol me çam ke thonë mu, mër? Ku do Ore, çam kam ke thonë mu? live, o vlla, i vet mi rob qa buk vesh tu pa pa u pa dal ti o Semi, ja kam thonë i vet mi rob qa buk vesh tu o shoku im, o Mirushi, o vlla. Po pse më thu tash se ke thonë që Prit, kimja del Po e the pra ti më zhgënjeve mu, o shok, prandaj ta bona, prandaj ta bona dhe pyetjen pak më parë, O o tim, shok. Thash ku O të tim, ngela atri një sekond, o tim. O tim, po vjen keq që tu rrajt, po ta them se s'po tani se për kanë po i rrajt sa më. O Mirush, mos më Edhe- thuj rrem, o vllai. Po jetu rrajt, mos- po pse po jetu ofendon? rrajt, pra, Se jetu po i bie për kryet se fëmijëve tu tu rrajt, pra, jetu ofendu, o rrajt. Se s'kam thonë ndonjëherë një tone i djali sa si i djali mirë. Kam thonë që kam pas respekt për ty, ta thash tash, po ta them tash. Se s'kam pas më ta thonë më përpara. Po, ku e hoqe Kam pas respekt respektin për ti ty, dhe mi? por ti kur rren sy për sy, çka kam me thonë o vlla? Unë rrej Çka me sy thonë? për sy. Po tash i tu rrajt je. Po më vdek në unë jore, për kokë të atyre fëmijëve në botë, o shok. Po e di mërë unë, o vlla, i vetmi rob që nuk bëj gabim, o shok. Ore tim, tha je ndërziu. Po çam ke bati mu me thonë ka ke ka ke djali Po, ke se mu më ke- kanë ke shas keq ka dal. respektin, Mu më o kanë Miru. shas ka dal mi O u kthy Miru, mbrapan. o Miru, Jo ti pa i më bazat sekond, kam thonë i ke djali ke. sekond, I sekond, Po, ta, marrina, po. okej, na më na, okej, jena dakord, nuk e ke thonë, nuk e ke thonë. Po se kam thonë, po s'është e vërtetë. Deri pak, prit, para i minutit, para i minutit the e kam pas i far respekti për ty, okej? Po, po, po deri tash, Ku e deri tash unë e taj, respektin për deri po, Prit, po ku e deri unë- i tash, i tash i du rrajt, i tash u për respektin. Fiks, Po, po, po. Zot mirë. shumë e thjeshtë. Po jo, mirë, o Mirush, Po, po, nuk pra. ka për zot tani për momentin. o. Ore, o, o çuna që komentoni, timi çuni mirë, çuni mirë, o valla, Nuk timi ka nuk kam lidhje të sha, me vllajzët, as të kam sha, as të kam sha ndonjëherë, por ky po më vjen keq që po thot Mirushi ka thonë që timi ja djali keq se kjo s'është e vërtetë. Po e Po me ke kanë e thonë vërtet, Maronin, o o tim, vllai, o tim, Maronin e ka me po thonë me se kanë e ku me vërtet përmend për tim, emrat, o o tim, shok. me po me kanë e Lek vërtet për Maronin. Zotën, për Zotën sa nisi Dy për kanë ta shoshin, themi ngjo, tonë. ngjo jerë, ngjo, A kupton? ngjo pak, ngjo, ngjo pak. Ishalla se nuk kom kur gjo, shok, e kisha i keq kuptim ate, i kërkova prap falje, e mora se më tha mu tek për tek, a kupto timin? Po keni Tek punë për tuja, tek. më valla, s'më interesojnë mua ato, valla. nuk më I minut, po jam i minut ta them unë, i minut ta them unë. Me fiksimet që te Aroni, Aroni dyshonte vlla, Aroni dyshonte. Ore o vlla, o tim, o tim, Po i o minut tim. më ta marroj Ore jo emrin, më vlla, si ta minut, po nxjerr se unë o ku e ke vlla. thonë, o vlla. As si minut, njerëz që nuk janë këtu mos i përmend, s'du me ditë o vlla, nuk Po më nuk jam intereson. të e shajt, më nuk jam të e Po jo mër thonë hiç mër, o vlla, hiç, o vlla, hiç, Okej, hiç, hiç. okej. Nuk du unë, Po o vlla, jo, s'më po ta intereson nxjerr zona. unë ku e ke thonë. Por o vlla. s'du mër, nuk du, o djalë, Ah, njerëz që okej. nuk janë këtu nuk du. Okej, Kreu historia. okej. Okej, Që unë nuk kam thonë, që unë nuk kam thonë për ty që delikes, këtë do të thonë është 100% e vërtetë. Okej. Me bo me kënë që kam Ta thonë, them edhe me bo me diçka kënë që kam tjetër, thonë ta tim, them edhe nuk ta diçka nisi, tjetër, o o tim. Mirush. O Nuk Mirush, ta nisi, ta them- nuk ta ta nisi them për edhe kanë, diçka ta themi tjetër, tonë. vlla. Ta themi diçka tjetër. Po. Do ta them timi dhe kam përdal llafet e mia dalin, o shok. Si kam bo kur të intrigat, po tani jam bindi 100% në gjë dhe po i kap shumë shpejt. Edhe po pushoj ai vlla se po ta them. Edhe po pushoj, zotnia në fjalë, që o tu shajt mi e zdrek dark vllai, ëngjo. Po. Do ike zotnia tjetër, ka për t'i fut dikush tjetër, ëngjo. Intriga vlla, se qa bohet intriga në për private, në për grupet, ëngjo. Xhelozia, xhelozia krejt. Kur semi Dubait, të mbyllet TikToku, mos faqet mo, nuk do ketë mos shajt, me më gjë këtë budallati. Ore Po o tim, o- Sa ore do o vlla jetë nuk, semi ore Dubait, vlla do nuk ketë jena, o, sulmu, o tim, do ketë o tim, sulma këtu, o ta tim, them shoku. nuk jena këtu me ba analiza TikTokut, Jo, o vlla, nuk jena analiza analiza për ta asnjëri, bërë. a ke parasysh? Mos- Se kush po i ban, pra. se kush i ban intrigat e përshtërsinat, ja u qof Zotin kryet vet. Kaq, Inshallah, amin, vlla. plum goja, ja Prandaj, dhon pra. Zoti aty ku se pret, o Zot. Fiks. Kush do kush do qoftë? Shumë e thjeshtë vlla. S'ka Plum bëhet goja. private s'ta interesojnë hiç vlla. E Zero, di zero pse, milimet. e Kena mallkoj me tona, kena shpirt, punë ngjo tona, jerë, ngjo, ajo janë rregull. ngjo jerë, ngjo, o Mirush, e mallkoj me shpirt, për kokë fëmijëve, e di pse, ta them shoku. Po ti thot Semit, o le, më fal o Sem, kërkoj falje. Edhe ty o Mirush kërkoj falje, nuk e kom, po po e ulsi ma bet. Po ti thot, Semit, je plak matuf, je këshu, je ashtu, ore do qesh, ose ti thot Merushit, ti thot, o Mirush, je këshu, je ashtu, ore prap do qesh, po ku preken familje, ku preken varren, vdek nona nuk pajtohen bo, ta them me shpirt këtë gjë. O tem, ata bëjnë pyetje o tem se burrat. Po. Po kur preken varret e familjet? Po atë po them unë, o vlla. Një sekond pra, një sekond pra, o vlla. Po kur u preken varret e familjet, pse rrishin dritarit, pse si ke prerë? O vlla, ta kam shpjegu unë, o, o Mirush. Nuk ka asnjë lloj shpjegimi të them. Edhe nuk Ky rast por, nuk po, ka asnjë lloj shpjegimi o të Mirush. them. Po ka shpjegim, o Po vlla. jo se pra, nuk- s'ka pra. Nuk lej unë, nuk ta jap fjalën, pajtohem me fjalën tu, që tu Nuk- leverdis ty, o shok. Ore ti thuj çfarë dushti, po kur dikuj Po shat jo, familja, vlla, shan realiteti fëmia, shan o vorret, këtu. ti Nuk live kam nuk ka qesh shpjegim. unë, o vlla, nuk kam qesh shumë me varret e dynjos. Në Për qoftë se zotin, ti, më prit, në qoftë se ti pas janë gju live to, o Mirush, në qoftë se Po. ti, kur jam prek, varret, kur janë shajt o vllaj, i kam thonë mos o vlla, mos shaj. Në qoftë se ti pra, fol realiteti, i kam thonë Ore- mos shaj o Viktor. Bravo. Mos shaj o vlla. Deri këto, Apo do deri me më ulle, Një sekond, ja, ja s'mund ta moj, është e vërtet. Po Bravo. kur e ke pas se njëri s'ka na lup, s'ke ik. Ku me ik? Me dal prej live. Jam unu më vlla, nuk kam fut xixa tu. Më ka thonë, më ka thonë, i qiner, kam my, kam my aty, kam my aty, më ka thonë i qiner, shaj se më jom bo se shaj unë. Po user nuk jam, po user, nuk jam të i tregu kujt ku me nejt e ku mos me nejt o vlla, se njëri ka drejt me nejt ku don vet. Po ne po flasim çfarë është normale, aty ku shan Po, po, familje, normale, fëmijë, po nuk njerëz jam pajtu vdekun, kurrë, një nuk njeri ka bo normal qysh nuk rrin vlla. Kaq, shumë e thjeshtë. Po, pra. Ky rrin ku don vet, s'na ba- ër, nuk më prish punë mu. Gjithë kush rrin ku don vet. Unë si jap kuj menas çka me bën, çka me shku. Por po flasim çfarë është normale për njerëz normal. Tash se ç'a Po, bëhet, Viktor. është punë tjetër. Ne po e shohim ç'a bëhet. O Viktor, ti Viktor, unë o më... O, o tim, i ka unë të përshnes se o kalosh Mirush, sa. ik pra hajde trujt zotin. Hajde, respekt. Se i ka po, ciao. I ka dhënë, ndëgjojmë tim, falenderoj. Ciao, Mirush. Hajde, ciao.